Dhe pastaj ato hakmerren, që në qoftë se do ishin me një kandidat të pavarur. Tani të dyja blloqet e kanë këtë fuqinë e madhe që të mund t'i mbrojnë anëtarët e vet. Unë jam i pavarur, nuk mund t'i mbroj, unë thjesht mund t'u jap një lloj emocioni, një lloj ideje, një lloj vizioni se çfarë do bëjmë me festivalin në 4 vjeçarin e ardhshëm. Kam përshtypjen që kjo nuk ndodh vetëm aty në Maqedoni të Veriut, por ndodh edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Ndoshta është problem ballkanik kjo puna e frikës ndaj heqjes nga puna, po ta themi kështu. Fatkeqësisht, nuk do duhej të ishte kështu. Po, për një popull i cili ka 2/3 e popullsisë me 2 dollar në ditë, ose që e ka pagën mesatare 400 euro, nuk ke se si e gjykon për vendimin që ato marrin gjatë rrugës, a? Unë i kuptoj, i mirë kuptoj, edhe pse do kisha patur dëshirë që të kemi më tepër njerëz të cilët fuqizohen, sepse kjo do kishte dhënë edhe një shtytje më të madhe opinionit publik që të shikojnë që ka edhe njerëz, por edhe një thash, mu më tepër më intereson shpirti i atyre njerëzve, sa që më intereson pamja fizike dhe dalja për fotografi. Qartë. Mirë, nëse do të kalojmë pak të disa probleme, po them, të komunës së Gostivarit, i trajtojmë pak bashkë. Unë jam përpjekur të informoj, megjithatë ju jeni brenda situatës dhe mund të më korrigjoni mua. Pra, e kam luksin që unë të jem gabim dhe ju të më korrigjoni. Gostivari, komuna, ka borxhe, nëse s'gaboj, mbi 25 milion euro dhe është renditur në fund të indeksit të transparencës. Dhe kjo është për çështje që i prekin të gjithë qytetarët e komunës aty. Si do ta trajtoni ju këtë çështje? Tani, borxhi publik duhet të merret seriozisht, sepse i bie që dikun çdo qytetar i Gostivarit ka dikun të 700 deri 800 euro per capita ose për kokë banori borxh, të cilin e ka akumuluar partitë politike. Si do merrem me borxhin? Do bëjmë një lloj plani afatgjatë, se s'mund të jetë afatshkurt patjetër, për një periudhë 4 deri 6 vjeçare, se si mund ta rikthejmë borxhin, dhe mënyra e parë që do bëj ose vendimi i parë që do bëj është se do i heq të gjitha militantët partijak nga pagesa e komunës. Nuk e di a e dini, por diku në Gostivari ka afër 500 njerëz të cilët marrin paga dhe nuk shkojnë punë, sepse janë parti politike dhe i financojnë aktivistët dhe militantët partijak për të fituar zgjedhjet parlamentare. Kjo do jetë një herë e para që do e bëjmë, që do liroj diku afër 4 milion euro në vit ose 16 milion euro për një mandat, edhe pastaj do e fusim administratën publike në një lloj monitorimi ose vrojtimi të performancës të tyre, sepse Arben Taravari e ka marrë komunën me 135 punësuar, edhe do ta përfundojë mandatin e vet partia e tij politike me 300 punësuar. Do me thënë, diku ta për dy fish më tepër të punësuar kemi nga koha 2017, a në ndërkohë kemi 40.000 banorë më pak. Do me thënë, ka nevojë më pak për shërbime komunale, në ndërkohë që administrata është mbi ngarkuar. Kjo do liroj edhe një 3 milion plotësues, që i bie diku ta për 7 milion vit, që i bie diku ta për 28 milion për një mandat 4 vjeçar, e cila do kthehet krejt në projekte, në mirëqenie, në zhvillim komunal të komunës Gostivarit. E para, e dyta, unë vin nga shoqëria civile, vin nga puna me USAID, me Bankën Botërore dhe kam linqe ose kam koneksione ndaja me donatorët të cilët duan të japin para për zhvillimin komunal, por kanë frikën se ato para keqpërdoren nga partitë politike ose edhe nga administrata aktuale, edhe unë do garantoj nga pavarësia ime, të garantoj dhe rrjetëzimi im me ata, që ato para do futen dhe do shfrytëzohen siç është në planin e tyre të investimeve për Maqedoninë Perëndimore. Dhe e treta, siç është zhvilluar këtë bota, ashtu të zhvillohemi edhe ne me partneritet publiko-privat. Do të japim një koncesion ndonjë resursi natyror ose resursi komunal të komunës, në ndërkohë që me parat private do investohet në atë lloj. Për shembull, mund t'i mbajmë mbeturinat. Mbeturinat mund të jenë një lloj atraksioni kryesor për të një kompani e cila ka know-how, ka para, ka mjete për të bërë më të mirën e mundshme, ndërkohë që ne do të japim një koncesion për një periudhë 5 deri 7 vjeç, 7 vjet, që me qëllim që të bëj seleksionimin, grumbullimin edhe përdorimin e mbeturinave për produkte ose për lëndë të parë në sektorin privat dhe shitjen e këtyre mbeturinave në sektorit privat, me qëllim që të përmirësimit të likuiditetit dhe pasqyrës financiare të ndërmarrjes publike që merret me këtë punë, a është në borxhe të ndaja. Qartë. Një tjetër problem që do doja të diskutonim bashkë dhe që mua personalisht më ka bërë përshtypje kur e mora vesh, është që numri i këshilltarëve komunal në Gostivar është ulur nga 31 në 23, mos gaboj, më korrigjoni, gjë që e forcon dominimin e partive të mëdha në këshill dhe jua bën juve më të vështirë, kam përshtypjen, nëse nuk jam gabim. Nëse jo, ju fakt këtu po? gabim jeni sepse ma pak këshilltar do ketë ma pak kërkesa dhe ma pak probleme individuale për zgjidhur, por ajo që është keq, po? Është që nga këto 8 këshilltarë, shumica ose 6 që do humbasin do jenë shqiptar, me kombësi shqiptare, sepse ne kemi patur migracionin më të madh të popullsisë tonë, edhe vendimi i gjykatës kushtetuese, domethënë e bëri që numri i këshilltarëve shqiptar të ulen në këshill. Por kjo edhe ishte një vendim i qeverisë që ka patur partitë politike të cilën e kanë detyruar një të ri të imigrojnë nga vendi. Po, për ta sqaruar dhe që ta kem dhe unë më të qartë, ky ishte një vendim i qeverisë. Ka qenë një vendim i qeverisë, sepse në censusin e fundit ato i kanë ndarë popullatën rezidente dhe popullatën jo rezidente, edhe popullata jo rezidente nuk mundet të votojnë për zgjedhjet lokale dhe kjo ka bërë që numri i banorëve nga 82.000 të bie në 52.000, kështu që edhe numri i këshilltarëve që të përfaqësoj Këshilli Komunal i Jonit të vijë nga 31 në 23. Qartë. Pyetja që unë do doja të kuptoja se si ju e keni menduar strategjikisht është kjo, nëse ju arrini të fitoni, si do të bashkëveproni me Këshillin Komunal, ku qartazi është i ndarë mes dy koalicioneve të tjera të mëdha, po them, për të çuar përpara projektet. Shumë pyetje me vend është kjo. Shumë pyetje e mirë është edhe këto do duhet, më thënë, unë Shife, zakonisht keq përdorimet edhe koalicionet e partive politike kanë qenë kur kanë marrë tendera ose kur kanë marrë punësime partijake që unë do punësoj 7 prej mive, ndërkohë që do të përkraj të punësoj 10 prej të tuve. Unë nuk kam as logo, as militant partijak, as ushtri për të punësuar. Unë e kam qytetarin. Edhe do t'i sfidoj shumë qytetarët partijak me projekte të cilat do t'i promovoj përpara qytetarëve, edhe nëse ato më bëjnë pengesa, atëherë do të them qytetarëve që ato nuk duan zhvillim, nuk duan progres. Në qoftë se do të duam ne që zgjidhim një kanalizim apo të bëjmë një aqua park apo të bëjmë një fushë futbolli, edhe këtë do t'ua them qytetarëve dhe për këtë më pengojnë vetëm për hasmëri politike, atëherë qytetarët duhet ta dinë këtë. Dhe e dyta, do fus konceptin e referendumit. Në Maqedoni kërkush nuk e ka futur deri tani referendumin, në qoftë se 10% e popullatës vendosën diçka pozitive për një çështje, atëherë Këshilli Komunal e aprovon dhe duhet ta adapton me patjetër, sepse është kërkesë dhe miratim i qytetarëve të Gostivarit. Do të thënë unë sa herë që do has në probleme, do ta fus, do ta pyes qytetarin se çfarë mendojnë ata për këto lloj vendime që kemi marrë bashkë. Në afatgjat, patjetër që nuk dua të kem luftë me Këshillin Komunal apo me partitë politike, por do mundohem që unë të jem proaktiv, të sfidoj ato me projekte dhe ato pastaj ta ndjeki rrugën time, sepse kjo është rruga e vetme, rruga e progresit, sepse do na ikin njerëzit edhe s'do kemi më kujt i drejtohemi pas 4-5 viteve, se s'ka njerëz. Qartë, qartë. Sa i takon demografisë, Gostivari është një komunë patjetër me shumicë shqiptare, megjithatë aty ka edhe pakica etnike, kam përshtypjen, turq, nuk e di se çfarë pakicash të tjera se ka vlleh, janë gjithë të përfaqësuar nga pak. Në raport me pakicat etnike, ju si jeni qasur dhe çfarë perceptimi keni marrë nga ta? Qytetari nuk ka as ngjyrë, as taj përkatësi, as më është qytetari është i ka nevojat bazë. Si maqedonas, si shqiptari kanë probleme me kanalizimin, me ujin e pijshëm, me qendrën tacak, me mbeturinat atë dhe unë mundohem të zgjidh problemet pa marrë parasysh se cilës lagje apo se cilës përkatësi etnike i përkasin. Edhe e trajtoj qytetarin mbi të gjitha këto lloj parime emocionale dhe etnike që janë shumë të rëndësishme për partitë politike, por pak të rëndësishme për mua sepse unë vi për qytetin, jo për partinë. Nuk kam as agjendë të zhvilloj partitë politike, as nuk kam edhe agjendë nacionale, për mua është rëndësishme është qyteti. Në fakt, shumë interesante kjo që thatë ju tani, sepse kur kam folur, po them, me komentues të ndryshëm të politikës në Maqedoninë e Veriut, me figura të ndryshme përfaqësimi në nivele të ndryshme politike flas, gjithmonë e kanë shqiptarë, e kanë vënë theksin tek ndasia etnike në Maqedoninë e Veriut, e cila është pjesë edhe e zgjedhjeve të përgjithshme, patjetër edhe e zgjedhjeve komunale. Ndërkohë që ju vini me një platformë tjetër që nuk e potenconi, po them, ndasinë etnike. Dhe kjo më duket interesante. Tani, nuk e di se sa shqiptarët. Shpjegoj, nuk ka. ka patriotizëm më të madh se sa të, të zgjidhësh një problem i cilin e ka qytetari. Nuk ka patriotizëm më të madh se sa të japish një mundësi që një i ri nga Gostivari mos zgjedh imigracionin dhe mos e zgjedh rrugën e gurbetit. Nuk ka patriotizëm më të madh se sa të japish një lloj perspektive që një i moshuar të ketë nipërit, mbesat e vet afër vetes vete. Ne nuk mund të unë nuk them që do bëjmë do bëjmë do bëjmë mrekullinë dhe do do kthej ato që kanë ikur. Por të paktën këtyre të rinjve që kanë ngel këtu t'i jap një alternativë për Gostivarin dhe Gostivari të jetë në listën lart të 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 vendimeve që merr një i ri për të vazhduar karrierën e vet në Gostivar. Kjo besoj që është përmbi gjithë llafet boshe patriotike që i kanë partitë politike, por por nuk i realizojnë. Dhe e dyta, mm -hmm. me thënë, patriotizmi, po shikojsh, të me thënë, komunat shqiptare në Maqedoninë Perëndimore, ka për politikanë që flasin për shqiptari, flasin për stadium për flamur, në ndërkohë të që nuk mund të gjesh një komunë model zhvillimor të cilin e ka pa problemet e mesjetës. Merri nga nga Likova deri në Strugë, të gjitha komunat të cilat udhëhiqen nga shqiptarë kanë probleme të mesjetës, kanë probleme me qendrën ndacak, me kanalizime, me ujë, me borxh publik të madh, me imigracion të lartë. Tani, ë deri dhe, dhe sa vite do flasim fjalë boshe ndaja, në ndërkohë që ju e keni e keni rrëzuar, e keni shkatërruar një komunë atje ku duhet të tregoni patriotizëm. Patriotizmi më i madh është të jepni këtij populli mirëqenie, të jepni këtij populli vende pune, sektorin privat, ta rrisni sektorin privat, ta përmirësoni cilësinë e arsimit, e të krijoni një lloj shprese tek njerëzit që edhe këtu jetohet. Qartë, pra ju, ju, ju nuk mendoni se, po themi, në vitin 2025, me këto probleme që kemi, ligjërimi etnik dhe patriotik sjell vota, ndonëse partitë e mëdha mund ta përdorin këtë gjë, kam përshtypjen. Edhe e përdorin sigurisht. Mund të sjellin, po nuk sjellin zhvillim, sepse pastaj partitë politike kur i marrin votat e gryen, e gryen me me të madhe sepse ato e, e mbushin tash njerëz sipas statistikave të mia 500 i ke që rrinë që rrinë të shtëpia edhe 300 i ke kështu të plot të, të punësuar, domethënë që janë uh, shkojnë në punë, por nuk kanë një vend specifik pune, diku afër 1000 persona marrin rrogë për shkak të këtyre uh, politikave mëdhaja, por realisht vijnë me kosto të madhe për qytetin. Unë dua që këto 7 milion që i thash më herët, që mbase edhe më tepër mund të jenë, por okay. sigurisht janë 7 milion, t'i kthej në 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 produktivitet, në investim, në mirëqenie për Gostivarin. Pastaj kjo do rezultoj që të kemi edhe patriotizëm, të kemi edhe shqiptari, të kemi edhe flamur, të kemi edhe gjithçka që vjen më pas. Qartë. Ë edhe për të ardhur avash avash edhe drejt drejt fundit bisedës tonë, së pari mua më bëri përshtypje që për të kandiduar i pavarur në Maqedoni të Veriut për kryetar komune mjafton vetëm dy firma. Ka qenë ndryshe, ka qenë Edhe mendova se ishte mendova se ishte shaka kjo. Po qenkësh e vërtetë në fakt. Nuk është shaka, ka qenë deri në fund, ka qenë që duhet të kesh 1% të trupit votues, po, pastaj po. U bë një mallakam e madhe dhe nuk u mor, faktikisht nuk u morën vesh qeveria me sistemin juridik të Maqedonisë, edhe në fund ngeli me dy firma, por unë isha e kam shpallur kandidaturën time në, në prej 9 korrik, kur këto gjëra as nuk i kam ditur që që janë që do jenë rregull. Mjaft interesante. Kjo më bëri përshtypje. E dyta, diçka që më bën përshtypje është, nuk e di, më gjerë në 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 të gjithë Maqedoninë e Veriut duket sikur këto zgjedhje lokale, komunale kanë marrë frymën e zgjedhjeve të përgjithshme, zgjedhjeve për për parlament. Ë, nuk e di nëse është është krijuar një frymë e tillë apo është perceptimi i gabuar kjo. Dhe në këtë kontekst si e sheh të ardhmen e Gostivarit në në të gjithë kontekstin e Maqedonisë së, së Veriut, të qeverive të Maqedonisë së Veriut, të, të partive të tjera të mëdha. Të vërtetë e keni konstatimin dhe kjo bëhet për dy arsye. Po. Arsye para është që partitë politike e kanë prishur goxha reputacionin e vet dhe nuk kanë as projekte, as plan, as ide se si mund të i rregullojnë komunat, edhe vetëm një gjë është ta divertojnë fokusin në diçka më të madhe se sa komuna. Dhe e dyta, ato mundohen që qytetin ta nënshtrojnë dhe ta sundojnë, që pastaj si trofe ta përdorin për shkëmbim për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Kjo është gjithçka, domethënë nënshtrimi dhe sundimi i tyre vjen për t'i treguar atij dikuj në Shkup atje që dëgjo hajt tani je i detyruar të bësh zgjedhje të parakohshme. Thash edhe një herë unë nuk i kam këto lloj agjenda, unë vij me idenë që Gostivari është. duhet të jetë zhvillohet si çdo qytet tjetër urban i Europës, po mos them i Europës edhe Ballkanit. Imagjinoni, ne kemi qenë përpara të gjitha shteteve edhe në konceptin e integrimit europian, edhe në zhvillimin ekonomik, në ndërkohë që tani kemi ngelur të fundit me këtë parametra. Domethënë, ne nuk mund vetëm matemi me një Bosnjë Hercegovinë dhe kjo vin gjithë këto probleme vijnë nga politika. Qartë, si do të jetë nesër Visar Ademi, kryetari i komunës Gostivarit, në raport me Shkupin, me Këshillin e Ministrave, me Parlamentin, me kryeministrin Mickoski? Do mundohem që mos varen nga Shkupi, sepse deri tani ka qenë kjo mospasja e ideve e ka bërë që të bashkëpunojnë me Shkupin sa që kërkohet lek, kërkohet para, ndërkohë që unë do mundohem që, thash edhe një herë, me partneritet publiko-privat, ta fus sa më tepër sektorin privat në zgjidhjen e problemeve komunale. E dyta është të merrem shumë me projekte ndërkombëtare, sepse ajo është fuqia dhe forca ime për thithjen e këtyre fondeve që vijnë nga jashtë, a janë shumicë dhe goxha e madhe. Dhe e treta, imagjinoni, kryetari i komunës Gostivarit para do ditësh tha që në Gostivar vetëm 43% të tatimeve lokale mblidhen. Tani, ose kjo është paftësi e tij, ose kjo është mospasje kapacitete dëshire për të mbledhur taksat komunale. Domethënë, do mundohem edhe do e rris presionin horizontal që çdo kush i cili nuk paguan taksa të paguaj me qëllim që të kthehet pastaj në shërbime për ato vetë. Nuk na duhet Shkupi, sepse unë tash edhe një herë, unë nuk kam ushtri për të punësuar, unë kam qytetar për shërbyer. Unë ju falenderoj, zoti Ademi, për bisedën dhe për gjithçka që sollët jo vetëm si pjesë e fushatës elektorale, por që sollët edhe në ekranin këtu për shqiptarët e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut. Faleminderit shumë juve për interesin dhe ju përshëndes të gjithë shikuesit e juaj dhe ju uroj ditë mbar dhe javë mbar. Faleminderit. Ishim me kandidatin për kryetar të komunës së Gostivarit, kandidat i pavarur, zotin Visar Ademi, folëm për fushatën zgjedhore për zgjedhjet komunale atje në Maqedoninë e Veriut dhe për problematikat e Gostivarit në veçanti dhe më gjerë situatën politike në lidhje me zgjedhjet lokale në Maqedoninë e Veriut. Ishte ky aktualitet edhe për sot. Ne do të shihemi sërish javën tjetër, deri atëherë qëndroni me NTV dhe kalofshi mirë.